Kroacia nga sot do të kryesojë presidencën e Bashkimit Evropian duke pasuar Finlandën. Vendi më i ri antar i Unionit që nga viti 2013 do të drejtojë presidencën e Këshillit të BE-s për herë të parë. Këtë ditë Zagrebi zyrtarisht e konsideron historike duke pasur parasysh se ky është shteti i fundit që ka hyrë në BE, ndërsa tashmë ka detyra serioze para vetes. Kroacia ka marrë përsipër të angazhohet për afrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Qëllimi i saj është të vërë në lëvizje Francën që të heqë dorë nga vetoja, me të cilën ka bllokuar zirimin e BE-s me hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pika kulmore e presidencës kroate do të jetë samiti i zirimit më 6 dhe 7 maj në Zagreb, ku Shqipëria prej dritën e jeshile për nisjen e bisedimeve të antarësimit. Në 7 janar kryeministri kroat Andrej Plenković do të takohet në Paris me presidentin francez Emmanuel Macron. Në fokus të bisedimeve pritet të jetë zgjerimi, si një ndër prioritetet kryesore në agjendën kroate. Ndërsa në 16 janar Plenković do të takohet me kancelaren Angela Merkel, e cila është promotorja e hapjes së negociatave për të dyja vendet. Kroacia me marrjen e detyrës së re do të përfaqësojë BE në konferencën ndërkombëtare si ajo e klimës dhe samitën ndërkombëtare. Gjithashtu procesi i daljes së Britanisë së Madhe nga Unioni, sigurimi i kufijve dhe kontrolli i migracionit do të jenë ndër sfidat kryesore të saj. Pas Kroacisë, kryesimin e BE-s në 6 mujorin e 2 të vitit 2020 do ta marrë Gjermania.